Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Koçiu është shoqëruar dhe nga përfaqësuesi i UNICEF-it në Shqipëri Murat Sahin ka vizituar qendrën me një ndales pranë Spitalit Rajonal Fier, e cila ofron shërbime të specializuara socio-shëndetësore për fëmijët e ekspozuar ndaj formave më të rënda të dhunës, përfshirë edhe dhunën seksuale. Fëmijëve u ofrohet mbështetje në kushte krize duke përfshirë shërbime mjekësore, qëllim të specializuar psikologjik dhe trajtim afatgjatë për tej kalimin e traumës. Besoj fort që modele të tilla janë shumë të mira për të replikuar dhe ne së bashku me UNICEF-in duam ta shtrim këtë model edhe në qarqe të tjera dhe unë shpresoj shumë shpejt do të kemi qendrën e radhës në një qarq tjetër me qëllim që të kemi këto lloj modelesh për të asistuar sidomos fëmijët, të cilët patjetër janë edhe grupi më vulnerabël, por që ndërkohë kërkojnë edhe një mbështetje edhe një pranim më të shtuar, jo vetëm tonën, por edhe të gjithë sistemit të referimit i cili do duhet të ndodhet më një herë në gatishmëri. Ky qendër ka trajtuar deri më tani 50 fëmijë dhe 24 prindër jo abusues, të cilëve ju është ofruar ndihmë drejt për drejt, bazuar në planet individuale të mbrojtjes të zhvilluara në bashkëpunim me punonjësit e mbrojtjes së fëmijëve. Në mbështetje të fëmijëve, vajzave dhe grave viktima të dhunës seksuale, aktualisht funksionojnë 3 qendra të tilla të specializuara në vend, një në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe një tjetër në Spitalin Rajonal Shkodër, të cilat ofrojnë shërbim urgjence 24/7 me profesionistë pediatër, psikolog dhe punonjës social.